Për shëndetje miq, ja ku jemi bashkë përsëri, në një tutorial të vogël. Edhe sot do flasim për mënyrën se si bëhen pasturat, si bëhen. Dikur avuanim shumë me pastura, bënim lloj eksperimentesh, lloj shpikjesh me djathra, me varra, me esenca, ndërsa sot është çdo gjë e thjeshtë, çdo gjë e gatshme nga giganti Maver. Tu kemi disa lloj pasturash nga Maver. Kjo është Fondo Mare Bianca, i thënë italisht, po është pastura bardhë për qefullin. E njëta gjë është kjo Power White për sëri për qefullin. Pastaj kemi Mare Brown Cash, kjo është për përbërje sardelesh, është për kocën, për spalcën. Pra atëherë, çfarë ndodh? Nuk është më nevoja të bëjmë miksime të çuditshme ose tentativa për eksperimente që ne kemi bërë kohën përpara. Sot çdo gjë është më e thjeshtë. Unë sot do t'jap një shembull se si mund bëj një pastur tepër thjesht për ta pasur gati direkt peshkimin e qefullit. Zakonisht ka dhe persona që përzihen me bukë, po mua nuk pëlqen ta përzihen me bukë. Zakonisht për një peshkim minimal qefulli, përdor rreth 2 kg pastur. Kjo është pastura. Mos u mundoni me dhëmbë, sepse shoh lloj videosh çuditshme që fillojnë dhe shkryen qeset me dhëmbë. Me një palë gërshërë, zbrazni të kova dur. Kujdes, ka shumë rëndësi, këto qesë të mos jeni kur në ambient. Nuk kemi ne peshkatarë dhe ta që të të bëjmë dëmin në ambientit, për kundën si të të rrëmën sa më mirë. Pra si që për ju thoja, unë përdojrë edhe 2 kile për të afiluar peshkim, si që thmonë 1 kile dhe da kemë rezervë me vete, 1 kile ose 2 tjerë. Aroma fantastike. Aroma e në tjafë që lëqon kje pasturë është fantastike. Do i këshilloj që kjo nuk ka nevojë të përzihet me asnjë gjë tjetër, as me bukë për ta shtuar. Sepse pse e përzihen me bukë? Për ta shtuar volum. Jo, nuk është e thënë. Nëse ne kemi totalisht esencë, nuk kemi pse është mjafton ta përdorim me topa të vogla. Shumë aroma mirë, aroma djath. Marrim muin. Ku e ka sekretin uji? Pak dhe avash avash. Mos mundoni të qeni shumë ujë, sepse të bëhet lasht për stedet s'kini bërra si që. Dhe filloni të trasoni me dora bashkë, nuk keni pëse nëzitoni. E dim që ato minutat e parë të peshkimit janë me paturim për të qitë, por bëjnë një avash avash. Pra ujë pak, provoni prap, hidhini prap ujë. Jo të atë pranë me ujë. Ku e ka sekretin pastura? Do thoni ju çapo na mëson Osajmë. Sekretin pastura e ka tek kompoziteti, tek tendësia që i hedhe me ujë. Ja dhe o tregoj tash. Këtë më duke se kam godit, do të do dhe shumë pak ujë. Razoni dhe në fund edhe këtë cepat më të fundit kovës. Ku e ka sekretin pastura, se si duhet tjetë pastura? Kam parë që e bëjnë topa në gjeshur shumë fort, jo. Me një dorë e kapim pasturën, një shtrëngim të vetëm, ja po e kap dhe njëherë tjetër, një shtrëngim të vetëm dhe pastura duhet të rikë shtu. Aman, në momenti që ne e hedhem të ditë, e bje dhe lëqohet vetë. Pra kjo është prova. E kapim e shtrëngojim e rikë shtu, dhe nëse kjo plas, është më regu. Ka që ishte ndërtimi i pasturës, te për e thjesht, mua më është nësuar syrë dhe ujnë e hedhë njërë precize, por ujnë duhet e hedhë një avash avash. E kapim e dorë, e shtrëngojim, rrinë kështu dhe kur e prekim, duhet të shkarmoshet. Kjo është pastura ideale. Këtu do të lëmë rreth 5 minuta derisa të pija të ujin e vet. Filloj pastaj mbas një 5-6 minutash filloj me kontrollin prap, nëse ka nevojë për një sasi tepër të vogël uji prap. Kjo ishte pastura e qefullit. Kuptohet në këtë nuk do ta çojmë ndon, po do mundohem të shfrytëzojm qoftë edhe sot. Kështu që kaq kisha për ndërtimin e pasturës. Shpresojmë të shihemi në video transmetime të tjera. Ja kalofshi mirë dhe si gjithmonë mos harroni të gjithë në det, dhe qelofshi. Paqë.